Prive në gjithë këto vite është rikriuar në vazhdimësi, po të mos ishte kështu, nuk do të mbjetonte si format duke vazhduar së qenur e lider e pik referencë për showbiz. Por nga ato pak gjëra që s'kanë ndryshuar e ku bëj pjesë edhe unë, është 60 sekondë. Gjithmonë si rubrikë nxjerr diçka që nuk figuron dikun tjetër. Përkundër se plot të famshmëve u ka hequr marrën përpara kamerës e mikrofonit, vazhdon ende të sikletos e të djersit si rubrikë. Reagimet më epike në pyetjet provokative vijnë të përmbledhura siç është jam bitort në vjem. Tik tak tik tak tik tak. Nga një tek vjet, sa jegën me nën që jenë shtrat. Kjo është një pyetje rëndësishme se si cili mundet me fol për vetë vetën më së miri, ali, apo e kam atë farë vetë besimin tëm shtrat, çfarë më me thon. Një tetë shumë mira. Ndoshta më dha më shumë se tetë. Tetë pikë nëmër. A e sot në një lidhje dashuria apo në rrugë për me pas një të tillë? Në rrugës. Tu hec. Për me pas. Duket pas katëria mos Big Brother Davina. Jo. Asnjëherë. Në shtrat, a je e egër si boksera apo e butë si një lule? Lule. Ja, bre, si s'po besoj. Sigurta? Sigur. Do me vetë Ilberin, me konfirmu. Me vetë. E di që kam përgjith sak. Sa janë ndjeve mungesën seksit më rana mureve të shtëpisë Big Brother VIP Kosova? As pak. Zero. Sigur, sigur? 100%. Nëse Gjuli në shtrat e kishëm lidhë me një kafsh, a ishe kompull, a luanesh, qysh je? Pytje, për me qesh, për luanesh gjithë. Gjithë luanesh. Gjithë luanesh. Mesatarish, një marrëdhënie seksuale joti asas gjatë në minuta. Pip! Na e kena pip, po një tube qesë më përgjigje, në kështu që? Sko përgjigje, nuk muaj me folë. 10, 20, 30. Është dikush për mas vetë me ato, jo mu. Hera e fundit kur ke kryer marrëdhënie seksuale, kur u kon? Vetëm unë e di. Ai dinë dhaj. Me që përshëndesim. Asë nga kalëzën kura, e mërë kurës, kur po gjirojna, javë në kalume, a këtë javë bile. Të dhe këto. Një marrëdhënie jota në shtrat, me sa të resht, sa zgjatë? Mjaftushëm. Shprejur në minuta? Mjaftushëm minuta. Jeta në shtrat më e mirë sot, da po para 5 vitesh. Sot, absolutisht, por do tjetë më keqë sa nesër besaj. Po besoj të njëjtën përgjigje kishme pasur dhe pa iku, a? Kam përshtypjen se po, besoj që po. Sa foto që s'duhet me i pas, i kin telefon, pedim për cilat po thonë. S'pedi për cilat po menon ti, po menon që i kena të njëjtën mendim. Ma shta kohën e fundit, këm diçka ma shumë, së dit. Sa? Pa i për një mu i kam një 200 foto. Vendi, ma i që ditë shumë ku gjatë 2023-ës ke bo seks? Nuk ka pas që dira nga 2023-ës, po ka me pas tash. A i ke numru partneret në shtrat? Rezultatet të tonë ndalim. Ma herët jo, ha? Ma herët së mujnë, herët se qashtu jam tu. Ma njaki, qka ofi ti e? Për e njën dhe, qëfar nuk të jetë vetës në seks? Dejnë së është? Një dejnë dhejtë. Dejnë dhejtë. Qëfar notë e ka pas rinori në shtratë para 3 vjetë e qëfar e ka sëdë? Qëfar e ka pas? A, shkutu për mirë sërë. Pinishe dejnë dhejtë. Pinishe dejnë dhejtë, hajde për para në ashta tecët ty bazë vetë s'këm pas provoj, ta është mujme dhëmë tëjnë. A, thua ta e për dhejtë që ty? Po.